Atër, realisht për ndërtimin e kalave, sidomos kalat, po flasim edhe në periudhën para historike, por gjatë antikitetit vonë, janë zgjedhë pozicione strategjike, që nënkupton një kodër e lartë, e cila ofron një mbrojtje strategjike, një mbrojtje mirë natyrore, nga cila mund kontrollohet një pjesë e madhe të territorit për rreth, e cila po ashtu një prej kriterëve të rëndësishme ka qenë edhe fakti që ka komuniku me pika tjera të ngjajshme, por bashkërisht e kanë mbulu një territor edhe ma gjon. Po ashtu, një kriter i domosdoshëm ka qenë edhe fakti që janë vendos në afërsi ku ka pas burime të ujtë. Dhe kalaja Arilaçit, respektivisht, kodra në cilën është ndërtu kalaja Arilaçit i plëcon gjitha këto kritere. Pro lartësia mbi detar 768 metra mbi nivelin e detit, kodra ofron një mbrojtje të mirë natyror pothuajse nga të gjitha anët, që nën kupton ja ka lecu shumë fortifikimin e saj dhe po ashtu komunikon shumë mirë me pika tjera dhe dominon mbi një pjesë të madhe të rrafshit Kosovës. Po prej këtu shifet qashtë zakonisht mirë territorin që sot mbulon komuna Prishtinës e fush Kosovës e Ubiliqit, madje e Graçaniqes, një pjesë madje e Ferizajt dhe Shtimes. Në mesin e banorve është ditë, është folë çdo herë për ekzistencën e një vendbanimi të tillë, sepse kësaj hapësire, kësaj kodë ata e kanë referu si kalaja apo gradina. Dhe zakonisht ku përdoren toponime të tilla, janë indikacione të mira se bëhet fjalë për një vendbanim antik, bëhet fjalë për një vendbanim që më së paku mund të ketë filluar jeta në periudhën e bronzit. Kanë filluar pastaj edhe interesimi i studiuesve ndryshën fushës, arkeologëve, për të pa, për të verifiku se për çka mund bëhet fjalë. Në këtë kontekst janë realizuar ekspeditat ndryshme për njose dhe këto kanë rezultu me dëshmi cilat e kanë dhonë vullën e një sens ekzistences të një vendbanimi. Sigurisht nuk është ditë se saksisht për çfarë vendbanimi të bëhet fjalë, megjithatë kanë qenë dëshmi që kanë vërtetuar që ka ekzistuar një lokalitet, pra ka prezencë të aktivitetit njerëzor në periudha të ndryshme historike. Ndërsa dëshmitë e para të shkruame, pra ku përmendet ekzistenca e këtij vendbanimi, shkojnë që në vitin 1970, në vitet e 70-72, kur në monografinë Kosova, që është botuar atë kohë, ne kemi disa paragraf ku përmendet ekzistenca e një vendbanimi të periudhës së antikitetit vonë dhe të mesjetës në atë kalo. Në këtë kalo realisht. Po gërmimet e para arkeologjike janë organizuar vetëm vitin 2005 nga Instituti Arkeologjik i Kosovës dhe Muzeve Kosovës me iniciativin e Komunës e Fushkosovës. Pra, Komuna Fushkosovës ka qenë ajo cila ka inicu këtë projekt duke nda dhe budget për punimet që janë zhvillu dhe qenë nga viti 2005 kanë fillu gërmimet e para arkeologike dhe qenë nga ajo kohë kanë vazhdu në kontinuitet. Vitet e para kanë pas për qëllim hapjen e sondazheve kontrolluese, pra për të pasë për çfarë vendbanimi bëhet fjalë, cilës periudhë mund t'i ketë t'i takoj, a bëhet fjalë vetëm për një vendbanim i cili ka pas një jetë të shkurt, apo për një vendbanim i cili është shumë shtresor, por ka pas jetë në vazhdimësi. Faza e dytë ka konsistu me valorizimin e atyre rezultate, pra është punu shumë në studim, dhe kjo ka kulmu me prezentimet shumë të ne për aktivitetet ndryshme shkencore brenda dhe jashtë Kosovës, për rezultateve që ka ndohen nga këto gërmime, gjithashtu edhe me publikime qoftë të veçanta monografike po dhe artikuj ndryshme shkencore të publikum në revista brenda dhe jashtë Kosovës. Monumentet që janë zbulu, flasë sidomos për këto monumentet sakrale, kemi pas fatin me zbulu një pik unike, jo vetëm në teritorin e Kosovës, por dhe ma gjerë, por një pik e tilë me destinim specifik nuk është zbulu asë në Malëzi, asë në Serbi, asë në teritorin e Macedonisë, asë Shqipërisë, ma gjerë, në Balkanë dhe ma gjerë, por shumë unike. Kalaja e Arilaçit mbrojt nga një muri fuqishëm, i cili ndjek hizuhipsin e kodrës. Ka një shtrirë për rreth 500 metrave, dhe është i punum kryesisht me teknikën opus mixtum. Pra është një përzirje e gurëve dhe brezave të tullave. Pra radhë tullave që varjojnë. Opus mixtum, që i bjen, qka i bjen? Pra i bjen opus mixtum është një përzirje e gurëve me tulla.
Pra kemi po betulla këto po ndryshojnë shumë. Pra, pra kemi gur dhe pastaj vjen brezi tullave 3 deri në 5 radh, kemi prap gur, vjen brezi tjetri tullave deri në fund. Do thotë është një kombinim dhe kjo e ka është bërë për çështje praktike, pra ka qenë shumë solid muri, sigurisht nuk ka pas as karakter dekorativ sepse në shikim të parë ndoshta mendohet që ka pas karakter dekorativ, po jo, është bërë për çështje të soliditetit. Pra muri ka qenë shumë më solid, shumë më i fortë dhe muret mund të ketë qenë të larta deri në 5 metra. Profesor, tash pak sa u vjen në do të thon tulla pas ka ekzistuar në kohën kur sigurisht pas ka mund ndërtohet këtë me tulla. Po, ka mund ndërtohet, mirë po ka qenë shumë e kushtueshme. Sepse kjo nënkupton një punë goxha të madhe në prerjen dhe pjekjen e tullave, dhe ata themi nuk e kanë përdorë, sigurisht që romakët e kanë përdorë edhe tullën, mirë po në rastet e fortifikatave nuk është përdorë asnjëherë vetëm tulla. Thotë kështjellat e tilla janë forcuar, janë përforcuar, janë mbrojtur me mure rrethuese dhe në secilin rast si teknikë ndërtimi është përdorur kjo teknikë. Por ka qenë karakteristik për kohën dhe sidomos për periudhën në fjalë, periudhën pra që ne i referohemi, shekujt 5-6. Me raste është përdorur edhe vetëm gur, nuk janë përdorur fare tulla. Por në rastin e arilaçit është përdorur kjo teknikë. Tullat janë fillimisht është menduar që ndoshta këto tulla janë sjell nga dikun, nuk janë prej, nuk janë produktu. Mirë po në fshat poshtë janë gjetë furrat ku janë pre dhe janë pjek këto tulla. Janë tulla shumë cilësore, kanë dimensione 25x29, janë shumë cilësore, pjekja aty është shumë cilësore, janë tepër solide. Dhe është interesant është karakteristikë se nga fshatarët para luftës kanë qenë shumë preferume për ndërtimin e ogjaqeve. Kanë marrë fshatarët, i kanë marrë tullat, sigurisht. Jo, nuk kanë qenë të vetëdijshëm që po bëjnë dama, nuk kanë ardhur me bot dam, po thjesht e kanë kërkuar një material shumë cilësor, që i ka i shumë punë aty ne, kur i kanë ndërtuar gjaqet e shtëpive të tyre, për shkak që janë shumë solide, shumë të forta. Është edhe një fakt i rëndësishëm që duhet me potencu, sepse muri nuk e ka të njëjtën gjarësi. Pra gjarësia e murit varion nga 1.30 deri në 2.20 metra. Varësisht prej pozicionit, pra nëse një themi nëse nga ana lindore, qasja ka qenë më e vështirë në kuptimin gjeografik, kjo është reflektuar në fortifikim, pra muri ka qenë më i ngushtë. Nëse qasja ka qenë më e lehtë në kuptimin fizik, drejt asaj pike, kjo është reflektuar pashtu në fortifikim, pra muri është më solid, shkon deri në 2.20 metra trashësi. Sepse kur qasja është më e lehtë, sigurisht është dashmi kushtu shumë më kujdes fortifikimit të asaj pjese. Kjo tull, jo. Apo kjo është tullë e re? Jo, kjo është tullë e re, është tullë moderne dhe gjatë fazës e konservimit e restaurimit, gjatë konsolidimit të strukturave, pra jemi dytyru konservatorët me përdor tulla moderne, mi adaptu në kuptimin e gjërsis originalit për faktin që ka qenë e pa mundshme me gjetë një punëtorit vetëm qofta në formë artizanale, që janë gjendje me prej tulla të njëjta. Pra kanë pas të pamundshme për faktin se janë të gjata, pra 29 cm dhe palimi i tyre në furra ka qenë shumë i pamundur me i palu në atë mënyrë që mu pjek dhe mos mu deformu. Sa për ilustrim, do thotë këto që po shihni, kjo është tulla origjinale. Pra shef që është tulla origjinale, kjo është tulla origjinale, kjo është origjinale. Do themi është prodhuar në shekullin e 6 dhe ekzistanca të kësaj dite, shumë solide. Dhe kjo flet mas mirë se sa cilësore kanë qenë, pra në qëfarë tulla cilësore ka qenë gjendje me prodhu banor që kanë jetu në rrëthinën e harilaqit që e njojim në sot me emrin modern. Kjo është pasaj tull moderne, për thënë e sëshini, i është prafru jashtë zakoni shumë, sepse me rasin e konservimit është e parapome nëse nuk mund përdorësh kur konsolidon strukturën, nëse nuk mund përdorësh materialet originale, duhet të pakten që të përdorësh material që i parafrohen sa ma shumë originalit. Pse ekziston kjo vërim këtu, para hyrje? Realisht, është gogja tunduse, shpjegimi sa në, është tundus. Ndodhet nën portën, që në fazën e parë ka qenë porta kryesore. Është mëndu fillimisht
që mos bëhet fjalë për ndonjë vend që lidhet me ndonjë sakrificë, sepse ka ekzistu, themi, në, si praktik, sakrifikimi në fazat ndryshme i kafshet ndryshme ndoshta dhe i njerëzve në rastet caktume, cilët, apo që u bo me qëllim për të garantu një kompaksi, një soliditet, një jetë gjatësi, rriti flijimit, mirë po, për kundër fakti që është gërmu shumë kujdeshëm, nuk është gjithë asë një element cili do të nashpin të drejt lidhjes me ndonjërit eventual flijimit që lidhet me rastin e fillimit punës themeleve të kësaj kalaje. Pastaj, është mendu se mbasi mund këtë shërby si një vend ku janë shkarku ujrat atmosferike. Është një hipotezë, dhe kjo hipotezë është ndërtu duke pas parasysh pozicionin e kësaj vrime, që është në formë të qemerit, para qëtë pikën ma të tëllë në kuptimin geografik, pra ujrat që janë grumbullu së rezultat i reshjeve atmosferike, duke që janë kanalizu dhe janë shkarku pasaj jashtë kalas për mes këti kanali. Sigurisht, kjo është një hipotezë, sepse është vështirë me thonë me saksi, mirë po mbetet për momentin hipoteza më e logjikshme. Po hymë dhe kontas, profesor. Po, realisht për gjatë murit rrethus, janë zbulu gjithsej 4 porta. Dy prej cilave janë porta primare, dhe ndërsa dy tjerat janë porta sekundare, pra kanë pas karakter praktik. Dhe kalat e tila, kështjelat e tila kanë pas disa hyrje dalje dhe këto e në bërë për qëllime praktike. Ndërsa hyra që ne po shohim këtu, para qëtë portën kryesore në fazën e partë të eksistencës kalas. Është një portë e cila ka një gjërësi prej 2.65 metra, është e përforcu me mbrojtër me dy kula, cilat janë kanë drejte, dhe kanë dimensionet njëta, pra janë këto dy kula që po i shohim, po janë këto dy kulat, dhe kjo port e hum funksionin e vetë primar në një fazë saktume, dhe pastaj i shtot kjo struktura këto që po shohim, dhe shëndrot në një port sekundare. Nuk i dim sakt arsyet sepse banorët e kësaj kështjele kanë vendos me bo një regullim t'il, mirë po mund të supozohet se ndoshta fakti që porta është projektu jo në vendin e dur në kuptimin geografik, se qasja nga kjo pjesë është dukshëm më e vështirë se sa nga pjesë të tjera. Dhe duke që kjo ka qenë arsyeja kryesore që i ka shty ata që me mbyllë këtë portë, pra me shëndrur një portë sekundare, dhe kanë hapë një portë tjetër që ndodhet në pjesën veriore të kalasë, cila e merë rolin e portës kryesore. Kjo kullë këto... Por çka ka shërbyt për dy kula? Zakonisht portat kryesore kanë qenë përforcume me dy kula. Pra në kula që janë në funksion të mbrojqës hyrjes dhe hyrjes në kala. Pra prej këtu janë vendosur shtarë, cilet pastaj kanë mbrojt në rast rreziku hyrjen. Dhe këtu kula kanë qenë të larta, 5 metra, në dy katë dhe ndarja e katëve ka qenë me strukturë prej drurit. Dhe thotë që pozohet që ka pasu shtarë këtu? Sigurisht, sigurisht që ka pasu shtarë, nuk e dim se qëfarë numri mund këtë variu numri atyru shtarëve, për pa disikotim që ka pasu shtarë që të janë kujdes për sigurin e kalasë. Një strukturë tjetër shumë interesantë është edhe struktura e cila ndodhet në këndë në mes linjës murit rrethus dhe kullës lindore, është fjala për këtë strukturën këtu. A ju pëmë lartë të shojmë, apo? Po. Ndimaj pak, kam atë orën se... është fjala për këtë strukturën këtu. Fillimisht, gjatë gërmimeve arkeologjike, kur kemi hasë këtë strukturë, është mendu që bëhet fjallë për një kontrafort, pra për një shtyllë përforcuese. Me gjithate, duke pas parasysh masovitetin e sajna, kjo në kalon të kuptojmë që bëhet fjallë për një strukturë që është e lartë, sepse është bëhet një bazë shumë e fuqishme. Dhe në duke hullumtu, duke pa analogjit dhe duke hullumtu burimet antikët kohës, ne kemi janë përfëndim se fjalla është për një vrojtimtore. Pra dhe brimit antike të shekullit 4, 5, në flasin që kështjelat
fortifikatat, kalat, e kanë pas një vërtimtore t'il, pra që ka qenë pika ma e lartë në kala, dhe e cila ka shërbyllë si pik komunikime me kalat tjera. Pra nga kjo... Një pyqje. Dhe me thonë kjo ka shërby profesor si... Por me vrejtë, qka ka? Qka po vrejmë në këtë? Qka? Dhe, kjo... Tash, nëse i referohemi, nëse kthehemi në periudhën kur ka qenë funksionale kështjella harilazit, prej këtu, ne vrejmë trasen rruga via Lysus Naissus. Por prej këtu është vrejt jashtë zakonisht mirë rruga kryesore, që ka kalu dhe ka përshku në për teritorin e Dardanisë. Në anën tjetër, prej kësaj pike, mund të vrejt dhe kontrolohet pjesa ma, një pjesë shumë e madhe rafrit Kosovës. Pra, që në nënkupton, Obiliqin, që në nënkupton, Fush Kosovën, Prishtinën, që në kuptan një pjesë të Shtimes, Graçanicën, ma gjithë një pjesë të Ferezajt, kur dukshmëria është e madhe. Por zgjedh pozicioni shumë strategjik, për cilës dhe është dëvrejt. Nonën tjetër, nga kjo pikë pastaj është përqyllë dhe mesajë, sepse kështjelat kanë komuniku njona me gjithën përmes sinjaleve, në rast fatkesive, kanë paralelë mundu një rrezik. Dhe gjatë ditës, komunikimi është bo me onë të tymit, pra mesajë është përqyllë me onë të tymit, dërsa gjatë natës me onë të flakës, me onë të zjarët. Dhe kalaja me cilën komunikon mas mire për këtujt, kalaja e Harilaqit, është kalaja e Veletini, që ndodhet në afërsi të Ulpianës, pra Ulpianës antike, parkët arkeologjik të Ulpianës. Dhe këto kala janë, kanë qenë të vedosura në pikat tila strategjike, se kanë, të cilat kanë komuniku njëra me tjetën dhe shumë shpejt, mesajë është përqu, temi nga pika ekstremi, nga një ekstrem në ekstremin tjetër. Në mesin e strukturave të pakta që janë zbulu brenda murit fortifikusës, edhe kjo struktura që po shohim këtu, e cila ka formën e trapezit dhe përbet për dy ambienteve. Për dallim për pjesës tjetër të strukturë arkitektonike, në këtë rast si material lidhës nuk është përdorë llaçi gëlqëror, por është përdorë balta. Në aspektin kronologjik, para që strukturën e fundit të ndërtuar, pra fazën e fundit të ndërtuar, të ndërtimeve që janë realizuar në kalon e Harilaqit, e që lidhet me gjysmën e dytë të shekullit të 6 pas Krishtit. Referu pozicionet, pra ndodhet në afërsi të portës, referu edhe materialet levizshëm arkeologjik që është zbulu në ambientet e kësaj strukture, ne mendojmë që bëhet fjalë apo fjala është për një objekt banimi, i cili ka qenë në funksion qenë nga gjatë gjysmës 2 të shekullit të 6 deri në fillim të shekullit 7, kur është shkatruar dhe është braktis. Pas mbyllës së portës kryesore, të cilën e pa më erë dhe e cila mbroi nga dy kulla mbrojtëse, hapet kjo porta këtu. E cila në fazën e parë... A ka të pse u mbyllë ajo portë? Nuk e dim, nuk e dim me saktësi, po mund të supozojmë që rol kyç në këtë vendim tyre ka luajt pozicioni. Pra është konceptu fillimisht jo në pozicionin e duhur për faktin se qasja nga jonë është dukshëm më e vështirë, ndërsa qasja nga kjo pjesë e në kuptimin gjeografik, të atë reliefit, është shumë më e lehtë, shumë më e thjeshtë. Dhe duke që ky ka qenë faktori kryesor që i ka shtyja ata drejt një vendimi t'il. Porta ka një gjersi prej 2.75 metrave, e cila, si pas gjitha gjasave, në fazën e parë ka qenë një kull vrojtuse, dhe pastaj ndërhyet, adaptohet dhe bëhet një port dhe e merë rolin e portes primare, pra portes kryesore, nga cila siguroj qasja në kështjellën e Harilaqit. Të shifët një muri i gjatë? Po, do thot, është linja murit rrëthu se cila vazhdan, sepse qarkon krejt kalan, pra mbron një hapsir brenda murit rrëthu për 1.3 hektar, pra hapsira brenda murit rrëthu është për 1.3 hektarve. Ajo që është interesant të ky muri këtu, kjo pamje që përshinë është një pamje pas intervenimeve të konservatorve, të Institutit Arkeologjik Kosovës dhe Muzeut Kosovës, sepse është ndërhy me qëllim të konsolidimit strukturës, mirë për këtu nuk vrejnë rrallë të tullave, nuk kemi brez tullave, sikur në pjesën më të madhe të murit rrethues. Dhe referu kvalitetit të murit,
Pra, për nga cilësia dhe kvaliteti muri është dukshëm më i dobët, por nuk është se sa pjesa tjetër. Dhe kjo neve na ka shtytë të mendojmë që kemi të bëjmë me një ndërtim të shpejtë të murit. Sipas gjitha gjasave, gjatë një periudhe eventuale konflikti, duke që kjo pjesë e murit ka psu dhe ndërtimi i saj pastaj është bo shpejt e shpejt. Por nëse shihni me kujdes linja e murit, nuk e ka të njëjtën finesë sikur e kemi në të gjitha pjesët e tjera, që është një tregus, një argument i mirë që është bo shpejt e shpejt. Madje nuk janë përdorur as tulla, sepse tulla nuk kupton kohë, por duhet kohë me u përgatit, me u pre dhe me u pjek. Dhe kjo është një argument tjetër pa që neve na bind që pas një dëmtimi, që me gjasë mund të ketë qenë dëmtim si rezultat i ndonjë konflikti eventual, linja është ndërtuar shpejt e shpejt. Kjo pjesë e murit është ndërtuar shpejt e shpejt. Dhe gjurmët e kësaj shpejtësie janë të dukshme edhe sot e kësaj dite. Ajo që ne mund të themi duke pas parasysh periudhën kohore kur është ndërtuar muri rrethues, sepse muri rrethues është një ndërtim i shekullit të 6, por në shekullin e 6 Krishtjella është fortifikuar me muri rrethues. Në anën tjetër ne dimë me saksi se Krishtjella e Harilaqit është braktisë përfundimisht në fillim të shekullit të 7, si rezultat i goditjeve që ka pasur nga grupimet avaroslave, të cilat ishin fatale jo vetëm për kalan e Harilaqit, po për një numër vendbanimesh të ngjashme në gjithë territorin e Dardanisë, madje edhe për vetë Ulpianën, një prej vendbanimeve më të rëndësishme të periudhës së antikitetit në Dardani. Pra, ato sulmi dhanë goditjeve edhe Ulpianës. Dhe gjatë gërmimeve arkeologjike është zbulu një shtresë e madhe e djegjeve që dëshmon pra një shkatrim të dhunshëm të kalas Harilaqit, pas cilit nuk populu as një herë më, por braktis përfundimisht. Mbase, këtë shkatrim mund ta lidhë me një prej fazave të këtyre sulmeve dhe banorët që kanë jetu mund të kenë gjatë kësaj periudhe të konfliktit ndoshta mund ta kenë rindërtu. Ka pas është ndërtu, është rindërtu dhe sipas gjasa mund të jetë fortifikuar në kohën e perandorit Justinian. Një element tjetër që na shpihet drejt kësaj hipoteze është fakti që Prokopi Cezares, një historian i cili ka jetuar në borën e perandorit Justinian, pra një perandor i perandorisë bizantine me origjinë dardane, ai na ka lënë një vepër shumë të rëndësishme që quhet mbi ndërtimet, kur flet për ndërtimet e perandorit Justinian në provincën Danubiane. Në mesin e tyre ai përmend edhe ndërtime që perandori Justinian i ka realizuar në hapësirën dardane, pra në territorin e Dardanisë. Dhe në mesin madje na jep edhe emrat atyre krishtjellave që janë rindërtuar dhe ndërtuar. Janë gjithsej 61 fortifikata të cilat janë rindërtu dhe janë 8 të cilat janë ndërtu nga fillimi. Në mesin e këtyre 61 fortifikatave të cilat janë rindërtu, ne gjejmë edhe një fortifikat me emrin Aria dhe referu në gjajshmërive onomastike, ne mendojmë që Aria e cila është pasyru në listën e Prokopit, është kalaja e Harilaqit, pra bëhet fjalë për kalajën e Harilaqit. Kjo është një dëshmi tjetër që tregon që do thotë ka pas një fushatë ndërtimesh në kohën e perandorit Justinian në kalajën e Harilaqit, respektivisht në Arian Antike. Në anën tjetër, materiali arkeologjik na sugjeron që intensitetin më të madh të jetesës kalaja e Harilaqit e ka njoft pikërisht gjatë kësaj periudhe, pra gjatë shekullit 6, pra që lidhet po ashtu me perandorin Justinian. Po s'mund të themi asnjëherë që perandori Justinian ka jetu këtu. Mbase mund të ketë ardhur, është hipotetike, po s'kemi asnjë dëshmi të vetme që mund ta argumentojmë, thjesht mund ta mendsojmë. Një strukturë tjetër po ashtu me rëndësi në kuadër të strukturave profane, është kjo struktura që po shohim këtu, e cila përbëhet prej tre ambienteve. Gjithashtu paraqet fazën e fundit të ndërtimeve në kalanin e Harilaqit. Si material lidhës po ashtu është përdorë balta, si ku në rastin e strukturës më është që patëm rastin me pa. Referu materialit arkeologjik që është zbulu këtu, si të mos mbeqë se
pitoseve, për e cilit është zbulu një pitos i tërë, i ruajtur mirë, i cili ka lartësi prej 1.10 metrave dhe perimetër në pjesën e mesme prej 3.65, na kalon të kuptojmë që bëhet fjallë për një silos apo vend ku i kanë rujtë rezervat ushqimore. Të dhe më thonë, këtë sali kanë rujtë rezervat ushqimore? Po, do të ka qenë një ambient kur banorët e Harilaçit, pra ata që kanë jetu brenda kalas Harilaçit, i kanë magazinu, pra i kanë rujtë rezervat e tyre ushqimore. Në këtë koridor? Po, në këtë ambient. Sigurisht që edhe këto dy ambientet janë të lidhura apo ka pas karakter për ruajtjen e rezervave ushqimore, megjithatë aty nuk është gjetë pitosi, po bëhet fjalë për një tërësi, pra për një kompleks në të cilin janë rritur rezervat ushqimore dhe mund të jetë rrit diçka tjetër këtu për rezervat ushqimore, po si tërësi është ambient ku i cili ka shërby për magazinimin dhe ruajtjen e rezervave ushqimore për banorët që kanë jetu brenda kështjellës Harilaç. Megjithatë, karakteri primar i saj ka qenë një pikë peligrinazhi, pra kur njerëz kanë ardhur dhe kanë kryer ceremonitë ndryshme rituale në ditë caktuar, e që lidhet me kultin e dy martirëve, pra Shenflorit dhe Laurit. Edhe nëse qëndron ky fakt, pra që ka qenë pikë peligrinazhi, për cilën ne kemi një numër argumentesh në favor të kësaj hipoteze, kjo pasaj në shpjet drejt e saj që këtu nuk ka pas shumë njerëz rezidentë, por ka pas më pak njerëz që kanë jetu në mënyrë permanente, më po ka pas flukse të peligrinëve të cilët kanë ardhur në ditë caktuar dhe sipas gjitha gjasave fluksi më i madh duket që ka qenë në gusht, i cili muaj korrespondon me martirizimin e dy vëllezër Benjak, pra Florit dhe Laurit. Struktura që po shohim këtu është para çet pikën më të lartë gjeografike, pra është pika më e lartë mbi detare. Trupi i kullës zhvillohet brenda kalas, për dallim prej dyre të tjera që del jashtë. Kulla është kanë drejte, ka qenë e lartë, rrëth 5 metra, dhe pashtu ndarja në kate ka qenë me strukturë prej drunjet. Aja që është karakteristikë se kulla nga pjesa jashtme ka formën e trekëndshit, është në një pozitë gjeografike ku qasja nga kjo pjesë është shumë e letë. Për dallim prej pjesës tjetër, pra ku shihet që pjerësia shumë e madhe dhe qasja respektivisht ndonjë sulm eventual është shumë më e vështirë, nga kjo pjesë është fare e lehtë. Dhe kjo është reflektuar pastaj edhe në ndërtim. Kulla të tilla në formë trekëndsh janë karakteristike për shekujt të 6 dhe arsyeja vetme është sepse është konceptuar në një formë tillë për të amortizuar goditjet eventuale. Pra kur goditja pson goditje premje në formën ballore, forca goditje është shumë më e madhe, ndërsa në formë trekëndshi kur është goditja pastaj amortizohet. Pra ka pas karakter praktik lonja e kësaj kulle nga jashtë, po pjesa që del që është në formë të trekëndshit. Kjo është sigurisht që ka shërbyer si ambient banimi. Fatkeqësisht sot nuk janë rujt, po aty në qosh janë zbuluar dhe mbetjet e një ogjaku, i cili ka qenë funksion kohën kur ka ekzistuar dhe ka qenë funksionuar në kalaja. Jo, është në qosh aty. Vrimi aty sipas gjitha gjasave ka shërbyer për mbajtjen e portës. Rëndësia kalas Harilaçit lidhet me prezencën e këtyre strukturave arkitektonike mbetjet e cila po i shohim ne sot. Bëhet fjalë për struktura të cilat janë identike si për nga dimensionet, teknika ndërtimit dhe materiali i përdorur. Madje distanca mes këtyre dy strukturave është e njëjtë me gjerësinë e secilës prej tyre. Këtyre dy strukturave më vonë i është shtu edhe një bazilik, pra një kishë e tipit longitudinale, tri anjaqe, dhe të triat bashkë janë në harmoni të plotë. Ka në orientim lindje përëndim, me një devim të vogël në drejtim të veriut, e që duket ka arë si rezultat i terenit. Interpretimi këtyre strukturave nuk ka qenë i lehtë. Në një vend banim tillë, njerëz kanë nevojë për ujë dhe duket që është menduar që mund të kenë shërbyer si sistema. Megjithatë, nuk është zbuluar asnjë argument i cili shkon në favor të kësaj hipoteze.
Një hipotez tjetër është mendu që mund bëhet fjalë për baptistere, pakzimore. Ekzistenca dy pakzimoreve identike është mendu që mbasi mund të lidhet me faktin që njëra mund të ketë shërby për pakzimin e femrave, tjetra për pakzimin e meshkëve. Megjithatë, edhe kjo hipotez ka hasë në probleme të shumëta në kuptimin e gjetjes argumenteve në mbështetjet saj. E para doktrina krishterë nuk e ban dallimin mes femrës dhe moshkët, në kuptimin edhe të pakëzimit edhe kuptimit tjera. E dyta, pjesa që ne kemi interpretu si vaska, pra e pjesa që del në formë të trapezit nga jashtë dhe formën apsides nga brenda, është suvatume me laq hidrozilus, mirë po nuk është gjithë as një element i vetëm, me cilën ne do të provoni mbushin dhe zbrazin më ujë, sepse pakëzimi në këtë fazën në nënkupton futjen në ujë. Martiriumet janë bazilika apo kisha ku janë rrit reliktet e martirëve. Prezenca dy martirjume me kanë mund të lidheni. Mund të lidhen realisht këto dy martirjume. Ne dim bazë të burimeve hagiografike se në Dardani kanë ardhë dy vëllezër bineq, pra Flori dhe Laurit, të cilet me profesion kanë qenë gurgdhëndës dhe kanë ardhë me porosinë administratës Sulpionës për të ndërtu një tempull pagan. Megjithatë, ajo që dihet është që ata kanë ardhur në Ulpion, e kanë ndërtu një tempull dhe pas përfundimit të ndërtimit të tempullit, brenda tempullit kanë vendosë relikte të krishtera dhe i kanë thyë gjitha ato pagane. Gjatë këti akti, ata janë përkrahë dhe nga një numëri punëtorve cilët kanë qenë të kyqër në ndërtimin e tempullit. Një gjest i tilli ka irritu shumë administratën e qytetit të Ulpionës, të cilët pasi i kanë marrë në pyetje, i kanë torturu dhe i kanë hedhë për së gjalli në një pus dhe i kanë mbulu. Dhe ata pastaj kanë vdek nga asfiksioni. Një element tjetër, shumë i rëndësishëm, ky që cili na ka shërby që këto dy struktura me lidhë me martiriumet, e Florit dhe Laurit, pra dy vëllezër bineq, është fakti që në mes të dy struktura, fatkeqësisht sot shumë pak vren gjurmë të asaj strukture, është zbulu një pus. Pra kjo nuk është një pus prej vërteti, po është një pus simbolik, i cili lidhet me simboliken e martirizimit të Florit dhe Laurit. Pra pusi është vendosur në qendër, në mes të këtyre dy strukturave, dhe ishte elementi i vetëm që i lidhte të dy vëllezërit në sakrificën e tyre të përbashkët, pra martirizimin për botëkuptimet e tyre religjioze shpirtërore. Një element tjetër është se këto martirjume shoqërohen me një bazilikë. Një pyetje logjike që shtrohet është se pse do të duhej zgjedh Harilaçi për të ndërtu këto dy martirjume dhe jo Ulpiona, vendi i martirizimit të tyre. Mirë por nëse shikohet me kujdes, historiku Ulpionës, fundi shekullit 5 dhe fillimi shekullit të 6 janë periudhë turbulencave. Në kuptimin kronologjik, këto dy struktura korrespondojnë pikërisht me këtë periudhë. Pse periudhë turbulencave? Në vitin 472, Ulpiona sulmohet nga Vizigotët dhe pushtohet, ndërsa vitin 518 goditet nga një tërmet i fuqishëm e cili shkatron pjesën më të madhe të qytetit. Dhe duke që ky ka qenë momenti kur banorët e Ulpionës kanë vendosë që reliktet e martireve t'i sjellin në një vend banim të fortifikum. Përndryshe, të dy struktura, dy martiriumet shikojnë drejtim të Ulpionës dhe Ulpiona në via erore nga këtu është vetëm 16 km. Çfarë do të thotë për ty Harilaçi, se me qenë se keni punu një kohë të gjatë? Harilaçi për mua është gjithçka, është i mëshiruar mu. Unë kam filluar në Harilaç si student, dhe vazhdoj sot e kësaj ditë të jem në Harilaç, në një farsenci jam rrit me Harilaçin. Jam shumë i lidhur me Harilaçin, sepse Harilaçi, respektivisht këta gurë, këto rënoja, flasin shumë për historinë tonë, për identitetin tonë, për të kaluarën tonë dhe na prezentojnë jashtëzakonisht mirë historinë tonë, identitetin tonë, të kalumen tonë, kujdesin që kemi tregu ne historikisht për trashëgiminë kulturore, për diversitetin kulturor dhe jo vetëm për mu, po për gjithë nevosh një aset i trashëgimisë kulturore i jashtëzakonshëm cilin
ne duhet të tregojmë inteligent, kujdeshëm ta shfrytëzojmë, ta promovojmë, dhe pse jo të krijojmë, gjenerojmë edhe vende pune dhe tyra materiale dhe të jetë një zonë e cila do të shërbesi një katalizator për zhvillimin e Arilaçit, po dhe të Fushë Kosovës edhe më gjerë. Ka një përparësi shumë të madhe në këtë aspekt, sepse është fare pranë aeroportit Prishtinës, është fare pranë kryeqytetit Kosovës. Në anën tjetër paraqet vlera të jashtëzakonshme historike dhe duhet të shfrytëzojmë këto.